viitor, pa diskutim që unë jam në dispozicion të drejtësisë, dhe në fakt kjo është arsyeja për cilën kemi punuar, kemi luftuar dhe kemi votuar që gjithë kemi dispozicion të drejtësisë për dhënë shpjegime, për të pyetur edhe për të kryer përgjigje për gjithë ato çështje të cilat gjykohen se duhet të hetohen, dhe unë nuk bëj përjashtim edhe në funksionin që kam. Por patjetër është e mirë se ardhur dita për mua kur do të marrim përgjigje nga drejtësia, edhe shpifje të ulta si ajo e përdorimit të aseteve publike për arsye elektorale, por edhe alarmi fals që asete të cilat për fat keq kanë qëndruar mes ndryshjeve do të kthehen sot në asete me vlerë, siç është rasti i portit të Sarandës, ku nuk ndryshon as baza detare cila do të jetë më e mirë, si një bazë ndihmëse në funksion të forcave të armatosura dhe të flotës detare, por edhe vendi do të jepet një port turistik për zhvillimin e tij. Sigurisht që jo, asnjëherë asnjë shkelje ligjit gjithmonë funksion të detyrës.